Kërku bje shira, depot mujën edhe shkarkojën. Botët përse, janë pat vinë mujën, vinë pa izoluar kër kalojnë. Nuk i mbyllin përtoj. Ka pakt edhe ka erë. Ta shi i dhe një të firma këte. Ka ndikuar kjo në shëndetin e banorëve të zonës këtu? Po të thosht se ka ndikuar. Ja, unë përshemë jam me trashe gjaku me diabet. Po. Unë amon se 60 vjeqë. Ta shi të erë. Ta të themi, edhe masë u rritëm këtu, lindëm, masë se ndjejmë shumë. Jeni ankuar do njerë në Ishko Mun, apo në Bashki, apo të këta dhe... Sa erë, jam për ankesa, e sa erë, nja 2-3 erë kam dalë unë televizor. E sa erë ai që një rezi, zemi, ja dhe dje, thash ishin... Vjen shumë ere keq, është për ndaje. Të tërë janë të sëmur më përpara në ajo që kishte shumë dojti dhe janë të sëmur dhe të prekur. Këtu ku përshë ka kime këtu të telemonera, nga me smur. Ha shiko kartelit e milat më si valo jetër, ha shiko e. Në vje shumë këtë anë i që se mullojmë. Qa të flasë, ke i verë për folë të Ja, su ti. Su ti që të flasë njerë. Jeni ankuar ndo njerë në Ishko Munë, në Bashki? Të gjithë ka marrë ka folë, s'ka mërëzë. Vi, ma i lave të azjezbe, s'ke pa gjanë. Për në njësimit këna që që verri. Qa ke i ma? Unë jam e smurës, po më shikon